Çka ju kështë thonë njerëzve që hezitojnë me dorën gjak, parasyje, qoftë fobis, qoftë që mendojnë që përketësot shëndeti tyre, e arsyje pa arsyje. Çka më thonë aty në njerëzve? Po shi që gjdo herë... Më falë, për thjeshtë të soj pak. Dhurimi gjakot, a është i do bishëm për shëndetin e dhurusit? Aty deshta dalë. Më falë. Gjdo herë, gjdo... Edhe kur kemi kështu kontakte me njerëz të cilët nuk kanë dhuruar gjak, gjdo herë thojnë frigohna. Po ti nuk mundesh me ditë a frigohet nëse nuk e provan. E kështu që gjdo herë, thamë, du të me provu, edhe aty e she cili është, qëpar, mas pori kom e qenë ajo ndjenja shpirtërore, kur e ditë që ti një pjesë trupit tanë, ki me dhuru për dikën që ki me shpëtu jetën. Edhe, fillojmë, du me thonë, me një herë duhet me mendu, nga ajo që për diri sa ti një pjesë tonë, jetu e dhonë për me shpetu jetën, nuk ka shansë ti me i dëmtu vetë vetën, se ti je njëri i shëndosh, se gjaku merët nga njëriu i shëndosh. Edhe kështu që edhe egzistojnë ato beneficionet nëse dhe dhuran gjak. Mendoa që, faktikisht thuhet, që nëse dhuran gjak, atëhere ullet edhe rrezikshmëria për smundjet e zemrës. Mandej ulen edhe mundësit për të zhvilluar kanceri. Mandej bëhet një ripërtërirje e qelizave të gjakut. Mandej bien pesh. Adin, do më thonë e ma një balansim. Do më thonë njën edhe ato beneficionet përveç anës shpirtërore, po thamë, përveç anës shpirtërore, egziston edhe ana tjetër shëndetësore, kudhërimi i gjakut, do më thënë, jep edhe beneficionet për organizmin e njëriot.